Do të flasim sonte në studio në Prishtinë me korrespondentin tonë nga Brukseli, Augustin Palokaj. Augustin, mirë se vjen. Mirë se gjej. Do t'ja nisja me një konferencë që është paraparë për nesër, në të cilën do të prezantohet një ulëmtim për raportin ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Nëse mund të na tregosh pak çfarë përmban, për çfarë bëhet fjalë. Po është një punim që unë kam punuar së bashku me kolegën Gjeracina Tuhina për planet që ka Bashkimi Evropian për këtë vit, sfidat dhe një rikthim i vëmendjes së BE-s ndaj rajonit të Ballkanit Perëndimor. Këtë punim e kemi përmbyllur diku në dhjetor, pra kemi përmendur strategjinë që do të miratohet, e cila tashmë është miratuar, por kjo strategji është vetëm hyrje në të gjitha zhvillimet që priten këtë vit. Javën që vjen, me 25 deri 28 shkurt, presidenti i Komisionit Evropian Juncker do të ketë një turne të madhe në Ballkanin Perëndimor, në të gjitha 6 shtetet. Pasi të përfundoj takimet, do të i shkojnë në Sofje, ku do të ketë takim të përbashkët me të gjithë kryeministrat e vendeve të Ballkanit dhe me kryeministrin bullgar. Pra është vazhdimsi. Më pas do të kemi raportet e progresit me 17 prill. Raportet e tilla nuk kanë dalur që nga viti 2016, vitin e kaluar nuk ka pasur. Pse? Për arsye se kanë vendosur që ta zhvendosin nga Vjeshta në Pranverë. Dhe ka qenë jo logjike që të ketë brenda 6 muaj 2 lloj raporte dhe arsyeja në këtë punim e shpjegojmë edhe pse është Pranvera tash, sepse lidhet me semestrin evropian kur bëhen raporte për zhvillimin ekonomik dhe rrjedhat ekonomike në shtetet anëtare. Pasi që fokusi në Ballkan do të jetë po ashtu në zhvillimin ekonomik, sepse nuk mund të integrojnë vendet e pazhvilluara dhe asnjë shtet i rajonit nuk i përmbush sot kushtet e tregut funksional të lirë, prandaj është zhvendosur në Pranverë. Në anën tjetër, do të ketë edhe një summit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor në Sofje, do të ketë një konferencë të Berlinit, vjetor summit, por kësaj radhe në Londër, dhe është interesant pse në Londër, kur Bashkimi Evropian është në negociata për Brexit me Britaninë, pikërisht për këtë Britania dëshiron të lënë përshtypje se edhe pas largimit nga BE-ja do të mbetet së bashku me BE-n dhe Gjermaninë e fokusuar në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Të gjitha këto e kemi përfshirë dhe kemi ardhur në një konkludim që Kosova mund të përfitoj pasi që është pjesë e rajonit, mirë po kemi dilema se çfarë saktësisht mund të përfitoj Kosova. Pra, çka do ndodhë i përmendet gjatë vitit 2018 në kuadër të raporteve ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian, është përmendur disa mundësia e aplikimit për statusin e kandidatit brenda aktivitit. Sa është kjo e mundshme të ndodhë brenda aktivitit? Po, që të jemi të sinqertë, shpesh dëgjojmë se edhe Kosova ka perspektive evropiane, fjala perspektive evropiane, rrugë evropiane e tjera janë fjalë filozofike që nuk i gjen në procesin formal të zgjerimit. Procesi është formal. Në atë proces ka hapa. Hapat janë aplikimi për antarësim, përpilimi i mendimit të Komisionit Evropian, propozimi i statusit të kandidatit, dhënia e statusit të kandidatit, propozimi për nisjen e negociatave, nisja e negociatave, hapja e kapitujve, mbyllja e kapitujve, mbyllja e negociatave dhe antarësimi. Të gjitha këto përmenden për shtetet e rajonit të Ballkanit me përjashtim të Kosovës. Për Serbinë dhe për Malin e Zi, si shtetet që negociojnë, përmendet mundësia që deri në vitin 2025 të bëhen anëtare të Bashkimit Evropian. Për Shqipërinë dhe Maqedoninë, vende kandidate që nuk kanë data për negociata, përmendet mundësia që të rekomandohet nisja e negociatave. Për Bosnjë-Hercegovinën që ka aplikuar për antarësim, përmendet mundësia që t'i jepet statusi kandidatit në një të ardhme. Mirë po për Kosovën, përmendet se mund të përparoj përmes zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe mund të përparoj në rrugën evropiane. Rruga evropiane, Kosova është në Evropë, evropiane nuk do të thotë do e mos Bashkimi Evropian, qëllimisht është përdorur kjo, ne sqarojmë në atë punim, dhe kjo është për arsye se Kosova nuk është njohur nga 5 vendet anëtare. Por, për të qenë formal në rrugën evropiane, në rrugën formale, duhet të aplikojmë për antarësim. Për mendimin tim, dhe këtë e paraqesim si dilemë për qeverinë e Kosovës, e vetmja mundësi për të nisur në rrugën evropiane, nëse me rrugën evropiane mendohet integrimi, antarësimi në BE, është që të aplikohet për antarësim dhe të shohim se si do të vepron Bashkimi Evropian. Vetëm atëherë mund ta marrim përgjigjen e vërtetë se a na trajton BE-ja si shtet apo jo. Por, nëse dëgjohen këshillat e zyrtarëve nga Brukseli, atëherë Kosova nuk do të aplikon. Për arsye se ata sugjerojnë
formalisht thonë ju e keni për të zbatuar marrëveshjen e stabilizimit asociimit së pari. Mirë po Kroacia kishte aplikuar para se të hynte në fuqi marrëveshja e stabilizimit asociimit. Zbatimi i marrëveshjeve të tilla është obligimi përhershëm, ai nuk përfundon. Deri obligimi për të zbatuar marrëveshjen e stabilizimit asociimit përfundon ditën kur ai shtet bëhet antar i Bashkimit Evropian, sepse është korniza e vetme që rregullon tregtinë në mes të një shteti dhe Bashkimit Evropian. Por ekziston rreziku. Prandaj them se është sfidë. Nuk mund ta merrni statusin e kandidatit pa aplikuar. Mirë po, nëse aplikojmë, atëherë në këtë moment, nëse vendos qeveria e Kosovës të aplikojë, duhet t'ia dorëzojë kërkesën për anëtarësim në BE presidencës bullgare. Çka mund të ndodhë? Mund të ndodhë se për shkak të frikës nga Spanja apo vetoja e ndonjë shteti tjetër të mos vëhet në rend dite fare dhe të mbetet e mbyllur diku në ndonjë sirtar të zyrave. Pra kanë këtë mundësi, se këtë doja të pyesja sa kohë përderisa ai nuk kanë kthyer përgjigje Bosnjës akoma. Jo, Bosnja ka filluar procedura më një herë, është fajt e Bosnja. Domethënë në rastin më të mirë pas aplikimit, në rastin e Kroacisë zgjat 1 vit e gjysmë. Në rastin më të mirë nëse s'ka asnjë pengesë. Pra, duhet këtë një formalitet kur Bashkimi Evropian thotë se e kemi pranuar kërkesën tuaj për atë. Do thotë presidenca bullgare, nëse Kosova aplikon, e vendos sot faleminderit për aplikim, ne do e vendosim në procedurë. Pastaj merret vendimi në Këshill të Bashkimit Evropian me votim të njëzëshëm, me pëlqimin e të gjitha shteteve anëtare që Komisionit Evropian t'i jepet mandati që të bën një studim, një opinion quhet, nëse Kosova apo nëse ai shtet i plotson kushtet për të bërë shtet kandidat. Atëherë dërgohet një pyetësor me 1000 pyetje. Atë pyetësor ja ka dërguar Bosnjës, mirë po Bosnja nuk i ka dërguar përgjigje tash e 1 vit e gjysmë sepse nuk mund të mirën vesh as rreth përgjigjeve në atë pyetësor. Ato pyetje kanë të bëjnë me administratën, me kapacitetet e zbatimit të ligjeve evropiane, me rregullat në sistemin e shkollimit, mjekësisë, standardet fitosanitare etj. Do të thotë, mirë po është pengesa politike. Mund të ndodhë dhe Kosova të refuzohet. Dhe prandaj është sfidë, sepse është më mirë të aplikojmë dhe të na refuzohet e pastaj të mbesim me vite jashtë procesit edhe formalisht, apo që të pezullohet, apo ndoshta edhe është mirë që ta kuptojmë se ku jemi. Prandaj unë e them dhe e kemi paraqitur në ato si një sfidë për qeverinë e Kosovës, të gjitha fjalët ne jemi në rrugë të sigurt të integrimit euroatlantike nuk kanë ndonjë peshë, është një vizion filozofik, është një shprehje e një qëllimi, një ideali, një interesi kombëtar, mirë po nuk do thot asgjë nga aspekti formal i procesit të integrimeve në Bashkimin Evropian. Ke raportuar, Augustin, për refuzimin e Spanjës, për problemet që Spanja dëshiron të shkaktoj, por kemi parë pra se strategjia është miratuar apo jo? Po, e komisionit, do të shkojë në Këshill apo komisioni ka miratuar, ka përmenduar? Komisioni është dokument i komisionit, nuk do të miratohet në Këshill. Vendet anëtare mund të shprehin mendim rreth asaj. Formalisht ata do të thonë se marrin në dieni se komisioni ka një strategji të tillë, është strategji politike. Mirë po sa dëgjojnë nga shtetet anëtare, nuk do të ndryshojë asgjë në qëndrimin e shteteve anëtare që vazhdojnë të jenë shumë të kujdesshme sa i përket pjesës politikës së zgjerimit. Për arsye se shumë shtete të fuqishme, përfshirë edhe Gjermaninë, janë kundër përmendjes së çfarë do date. Unë këto ditë kur bëjmë hulumtime rreth të kaluares, kam gjetur në kohë aditore një tekst nga viti 2006, atëherë kishte miratuar një strategji historike të zgjerimit BE-ja, kur i konfirmon përkushtimin ndaj vendeve të Ballkanit. Dhe ajo strategji në vitin 2006 ka qenë shumë më ambicioze se kjo që është në vitin 2018. Bile aty thuhet që statusi i Kosovës duhet të jetë legalisht dhe politikisht i qartë për Bashkimin Evropian. 12 vjet më vonë ende nuk kemi qartësi sa i përket statusit të Kosovës në raporte me institucionet e Bashkimit Evropian. Por atë thotë që edhe Spanja në fund është pajtuar me këtë strategji të zgjerimit në të cilin përfshihet edhe Kosova. Është pajtuar në mënyrë gjysmake për arsye se janë marrë parasysh edhe vërejtjet e Spanjës. Do thotë ne kemi pasur edhe gjua besojnë ka qenë më e paqartë e Kosovës. Qëllimisht se institucionet nuk kanë dëshirë kur ju dalin dokumentet që janë të mbyllura. Koaditore që në dhjetor kishte botuar draftin e hershëm të kësaj strategjie dhe aty shihet që ka qenë një opcion ku thuhet që 6 shtetet e Ballkanit duhet të jenë të avancuara në procesin e negociatave të antarësimit. Ajo fjali nuk ekziston në fund. Shtetet mos përmenden askund, përmenden partnerë. Përmenden shtetet e Ballkanit, por nuk përmenden 6 shtetet e Ballkanit. Përmendim në draft 6 partnerët nga Ballkani Perëndimor, tash përmendet partnerët nga Ballkani Perëndimor, por nuk përmendet numri 6.
tek Kosova është natyrisht ajo fjolla e borës apo Asterixi me fusnotën që sqaron. Por ndarë është Kosova. Megjithatë përmendet e ndarë dhe veçantë edhe flamuri i vihet në shumë prej dokumenteve që janë ndalë nga vetë Komisioni Evropian. Në ca ilustrime pra që kanë dalë. Po, mirë po ato ilustrime janë ilustrime, nuk janë dokumente zyrtare. Dhe në konferenca për shtyp dhe ilustrime nga Brukseli mendojnë ta lënë përshtypjen ta kompenzojnë atë çka nuk kanë mundur ta vendosin në dokument. Domethënë leximi i qartë i dokumentit tregon se Kosova nuk trajtohet njësoj. Kosova përmendet, në fakt përmendet edhe për të keq, sepse në draftin e parë nuk përmendej Kosova si obligim për bashkëpunim me gjykatën speciale, në versionin e fundit përmendet 2 herë për këtë, madje kjo krahasohet edhe me tejkalimin e problemeve nga e kaluara, siç është bashkëpunimi me mekanizmat ndërkombëtar, që është pasardhësi i Tribunalit të Hagës dhe me gjykatën speciale, pra dhomat e specializuara të Kosovës. Përmendet shumë si obligim për Serbinë. Pra obligimi për Serbinë për të avancuar është një farë lloj njohje e Kosovës në 3 hapa. Domethënë thuhet aty që për të avancuar si kusht i ndërmjetëm është arritja e marrëveshjes gjithëpërfshirëse ligjore obliguese për normalizimin e raporteve me Kosovën. Pastaj është arritja e përparimit në zbatimin e asaj marrëveshje. Dhe para antarësimit të Serbisë është implementimi i pakthyeshëm i asaj marrëveshje. Pra aty është për herë të parë kushtzohet Serbia. Mirë pas kjo nuk është diçka e re. Që në kornizën negociuese për negociatat e Serbisë në antarësimin e BE është përmendur normalizimi gjithëpërfshirës i raporteve, përfshirë edhe përmes një dokumenti obligues ligjor me Kosovën. Pra është diçka që është sqaruar pak më shumë, janë sqaruar procedurat, pra është një trysni shtesë ndaj Beogradit, por nuk është diçka krejtësisht e re. Por a lexohet kjo si detyrim i Serbisë për ta njohur Kosovën? Lexohet qartë si detyrim i Serbisë. Fjalën njohje Bashkimi Evropian nuk mund ta përdorë në dokumente sepse i ka 5 antare. Po për të luar antarësimin e saj në OKB apo jo? Kjo është. Po as ajo nuk është se nuk mund ta obligojnë Serbinë, se Serbia nuk e pengon antarësimin e Kosovës në OKB, sepse nuk ka të drejtë veto, e pengon Rusia dhe Kina dhe këtu duhet të kemi kujdes. Po Serbia duhet që të pajtohet që Kosova të... Në Bruksel mendojnë se nëse Serbia pajtohet, atëherë Rusia nuk do të bëjë probleme, por kjo është nuk dihet. Serbia mund të thotë në fund, ne nuk kemi asgjë kundër, po ne jemi të vegjël për të ndikuar në politikën e Kinës dhe Rusisë, prandaj duhet të kemi kujdes. Por gjithsesi, personalisht në takime, zyrtarëve të Serbisë u thonë se njohja duhet të jetë kusht, sepse e patë që Bashkimi Evropian e thot me fjalë tjera. Do të thotë, askush nuk mund të hyjë në BE pa i zgjidhur të gjitha çështjet kufitare me fqinjet. Dhe pra nuk mund të thuhet se Serbia me Kosovën e kanë zgjidhur çështjen e kufirit nëse Serbia vazhdon të thotë Kosova është pjesë e jona. Pra një lloj njohje ligjore duhet të ndodhë para antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. A është ky vit vendimtar 2018? Bisedimit do të vazhdojnë shumë shpejt, presidenti Thaçi do të shkojnë ta kemë presidentin Vučić. Kjo marrëveshje legal binding a duhet të ndodhë brenda aktivit? Duhet të ketë përparim të madh brenda aktiviti, por duhet të përbyllet vitin që vjen. Viti që vjen është i rëndësishëm sepse është viti kur përfundon mandati i këtij Komisioni Evropian, përfshirë pra dhe mandati i përfaqësueses së lartë Federica Mogherini. Ajo don që deri në fund të mandatit të saj të ketë një marrëveshje në mes të Kosovës dhe Serbisë. Siç e kishte zonja Ashton apo jo në... Ajo e kishte për atë marrëveshjen e cila edhe sot nuk është zbatuar deri në fund. Në shumë, po është tendencë pra e këtij sepse do të ketë zgjedhje të reja mund të ndryshojnë dhe pastaj Kosova mbetet mbrapa. Për liberalizimin natyrisht dua të pyes, ka gjasa që brenda një jave të miratohet demarkacioni në kuvend, çfarë ndodh pas miratimit? Pas miratimit gjithsesi që do të ketë lëvizje në Bruksel, mirë po kur themi lëvizje, prap duhet të kemi kujdes, unë me keqardhje them se nga Brukseli asnjëherë nuk ka garanca, pos kur bleni ndonjë televizor në dyqan dhe keni garancë për atë aparat. Por në procese politike nuk ka garanca. Ajo që pritet të ndodh, një trysni ndaj institucioneve të BE-s që të vazhdojnë me procedurat. E procedurat kërkojnë kohë, edhe në rastin më të mirë. Besoj se Komisioni Evropian do të jetë miqësor dhe do të bëjë edhe një analizë të përmbushjes së kushtit të dytë, se nuk është vetëm një kusht, janë 2. Kushti i dytë është dëshmia për luftë konkrete kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, përfshirë edhe përmes vendimeve gjyqësore, pra varet po ashtu edhe nga veprimet e gjyqësorit në Kosovë në një të ardhme shumë të afërt, jo vetëm i parlamentit, dhe komisioni mund të thotë se janë përmbushur ato 2 kushte
që kemi përmendur para 2 vitesh. Pastaj, Parlamenti Evropian duhet të miratoj një raport ku mbështet heqjen e vizave, edhe kjo do të kaloj, por për këtë duhet 2, 3, 4 muaj. Do thotë, nuk ka pengesa, janë votat besoj në Parlamentin Evropian, nëse Komisioni thot, dhe pastaj e tëra vjen tek shtetet anëtare, pra në Këshill. Aty mund të ketë jo pengesa, por hezitime të disa shteteve që do të duan më shumë dëshmi. Do të varet shumë nga Gjermania, presim krijimin e qeverisë gjermane. Gjermania ka më së shumti njerëz nga Kosova që e vizitojnë, qytetarët e Kosovës që jetojnë atje, ndikon në Kosovë, dhe nëse Gjermania pajtohet, atëherë mund të rregullohet edhe mbështetja e disa shteteve që janë skeptike si Holanda, ndoshta edhe Austria. Mos harroni se edhe Zvicra do të ketë një zë të fuqishëm, edhe pse nuk ka të drejtë të votojë. Sepse liberalizimi vizave për BE-n vlen edhe për Zvicrën, e cila është pjesë e Schengenit. Pra Zvicra është në një situatë ku është e obliguar të pranoj vendimet e Brukselit, e vetë nuk merr pjesë në ato vendime. Por kjo është ajo që ka Zvicra në raporte me Bashkimin Evropian. Por duke pasur parasysh numrin e kosovarëve në Zvicër, atëherë gjithmonë Bashkimi Evropian këshillohet edhe me Zvicrën. Dhe ata thonë, ne nuk kemi problem, duhet të shohim të sqarojmë disa gjëra. Franca mund të ketë hezitime për arsye se në Francë është një numër shumë i madh i azilkërkuesve nga Shqipëria dhe kjo ka irrituar shumë skenën politike në Francë, sidomos ata që merren me çështjet e punëve të brendshme. Por gjithsesi ekziston një gatishmëri se fundit edhe ata janë të ndeshur me atë presionin se duhet t'u japim diçka kosovarëve, sidomos në kohën kur ne presim që ata të jenë konstruktiv dhe të arrijnë marrëveshje me Serbinë. Pra ai momentumi politik ekziston, por gjithsesi nuk shihet kjo në Bruksel me një urgjencë me të cilën kuptohet në Kosovë. Kur dëgjoj që brenda verës do të udhtojmë prap, mendoj që është paksa jo reale, asgjë nuk është e pamundur me presion politik, mirë po nuk shoh gatishmëri në Bruksel për të vepruar aq shpejt sa ne mendojmë. Të mos harrojmë që kur ishte kampionati evropian në futboll para 2 vitesh, kur kishim premtime se mund të shkojnë të shohin kombëtarën shqiptare në Francë pa viza, por nuk ishte e mundur. Prej 2010-s në fakt premtimin. Prej 2010-s, por unë kësaj radhe jam optimist, por që brenda këtij viti, kjo është ideja brenda këtij fundi këtij vitit, fillimi i vitit që vjen. Do të thonë, me presion politik, brenda gjithmonë nëse tash miratohet demarkacioni natyrisht. Natyrisht, se nëse nuk miratohet, unë kam thënë nuk po hyn në atë për mendimin tim demarkacioni s'është dashur fare të jetë kusht, por pasi është bërë kusht, BE-ja nuk ndjen se na ka bërç dhe nuk ndjen se ka nevojë të na arsyetohet, por pasi është bërë kusht dhe me këtë kusht është pajtuar qeveria e Kosovës atëherë, nuk them se ka kërkuar që të bëhet kusht, por është pajtuar, pasi është bërë kusht nuk është tërhequr. Dhe tash nëse plotësohet ky kusht, atëherë është edhe kushti tjetër, atëherë gjërat do të lëvizin. Unë mendoj që nëse do të kryen procedurat deri në verë nga Parlamenti Evropian, pastaj janë pushimet verore, në vjesht mund të kryhet procedura në Këshill, pra tek vendet anëtare. Besoj se 5 shtetet që nuk e kanë njohur Kosovën nuk mund të bëjnë pengesa, pasi që nuk jam i sigurt, duhet të verifikoj, por më duket se vendimet merren me shumicë të kvalifikuar, dhe edhe shtetet që nuk e kanë njohur Kosovën duan të japin dëshmi se mosnjohja e shtetësisë së Kosovës nuk është e orientuar kundër qytetarëve të Kosovës dhe do të kenë interes të mbështesin. Fundit, shumë mbështetës për Kosovën është komisioneri Avramopoulos që vjen nga Greqia, shteti që nuk e ka njohur Kosovën. Pra, ekziston një gatishmëri dhe në këtë situatë mund të vijë deri tek fillimi i vitit që vjen si një datë kur mund të lëvizim pa viza. Pastaj, nga njëherë mund të ndodhë, pasi që janë festat e fundvitit, Krishtlindjet vit i ri, mund të shtyhet që të hyjë në fuqi diku në fund të dhjetorit. Kjo është ajo afati real që unë mendoj, shpresoj që të ndodhë më herët, por në Bruksel mendojnë që do të jetë rezultati mirë dhe sukses nëse ndodhë në fund të vitit, fillim të vitit që vjen. Të kthejmë edhe njerë bisedimeve janë për javën tjetër, në fakt në fund të kësaj javën, fillim të javës tjetër, do të ketë sërish një takim apo jo të nivelit teknik, për çfarë do të bisedohet për zbatimin e marrëveshjes së 2013-s akoma? Po është ai takimi që u anulua, në fakt nuk ndodhi për shkak të vrasjes së Oliver Ivanovićit në veri të Kosovës dhe tash do të zhvillohet sepse nuk mund të ketë takim të 2 presidentëve pa pasur një takim të tillë. Dhe në Bruksel duan të shohin edhe ekipin e ri negociator, pra kush janë ata, sepse ata janë ende në atë pikpyetjen se kush në Kosovë është shef. Do të thotë Kosova nuk ka një shef çfarë ka Serbia me Vučićin.
ata i dinë që nëse merren vesh diçka me Vučićin, ai kontestueshëm. pa marrë parasysh çfarë pozicioni formal ka, është president, kryetar partie, kryeministër, nëse ai do, ai mund t'i zbatojë. Ndërsa në Kosovë kanë përvojë me zotin Thaçi, kur ishte ministër i jashtëm, kryeministër, morri përgjegjësinë në emër të Kosovës, shumë ato nuk u zbatuan, nuk janë të sigurt të çfarë raportesh mund të jenë me zotin Haradinaj, sepse ishte 2 herë në Bruksel, herën e parë e panë që është tepër direkt dhe kur i thonë mund të jemi të hapur dhe ai kritikoi BE-n, kërkoi që edhe Shtetet Bashkuara të angazhohen dhe tash duan ta testojnë edhe gatishmërinë e institucioneve të Kosovës, sa janë të gatshme të pranojnë ato ndonjë marrëveshje dhe a kanë kapacitet dhe vullnet që t'i zbatojnë në teren. Prandaj edhe temat e para do të jenë zbatimi i disa prej marrëveshjeve që nuk janë zbatuar ende, më pastaj të hapet mundësia për një takim të radhës të presidentëve dhe pastaj të vazhdohet në kërkim të asaj marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e raporteve. Këtë do ta bëjnë presidentët, do të nisin në një farë forme këto negociata për përgatitjen e një marrëveshje të madhe gjithëpërfshirëse ligjore. Ashtu janë paralajmërimet edhe nga 2 presidentët, edhe nga zonja Mogherini, pas 2 takimeve që kanë pasur zoti Thaçi dhe presidenti i Serbisë Vučić gjatë verës, një në fund para pushimeve verore dhe një në vjesht. Në fakt në verë, por në prag të fillimit të sezonit vjeshtor. Ka pasur kohë të fundit diskutime këtu për mundësinë e ndarjes së Kosovës që do të mund të ishte si pjesë e marrëveshjes ndërmjet Prishinës dhe Beogradit. A shihet kjo si mundësi në Bashkimin Evropian? Është shumë interesant se Bashkimi Evropian duket sikur nuk po e kupton se çka është ajo. Kemi një gjenerat të re të politikanëve në Evropë, ata që mbajnë mend se si është përbërë ish Jugosllavia, e shohin si një rrezik të madh dhe si një vit të kuqe dhe janë të irrituar pak me zonjën Mogherini e cila nuk del publikisht të thotë se kjo është e pamundur. Në anën tjetër kanë informacione se ka në mesin e shqiptarëve njerëz që janë të interesuar edhe për atë opsion të bisedohet. Por njerëzit dhe shtetet serioze si Gjermania, Britania e Madhe janë kundër për arsye se mendojnë se mund të ketë ndikim negativ më gjerë në rajon dhe fundit nuk është zgjidhje e mirë as për serbët e Kosovës, sepse edhe ata, pa marrë parasysh se nuk e njohin Kosovën si shtet dhe e shohin si tragjedi të tyre kombëtare pavarësimin e Kosovës, si tragjedi edhe më të madhe do e shifnin ndarjen, sepse ata e dinë se shumica e serbëve në Kosovë nuk jetojnë në veri të Kosovës. Dhe ndarja e Kosovës, unë kam shkruar disa herë në gazetë dhe është reflektimi dhe atyre në Bruksel që e njohin situatën në rajon, është e pamundur pa një pastrim të ri etnik. Do të thotë binte që serbët e jugut të shkonin potencialisht në veri. Është çështje e ndjenjes së sigurisë, sepse nuk mund të presin nga shqiptarët e Kosovës që të pajtohen që të ndahet veriu, ndërsa në pjesën tjetër të Kosovës tu jepet autonomi e madhe serbe, ndërsa një status eksterritorial për objektet kulturore dhe fetare të bëhet Kosova si një likur leopardi që flitej për Bosnjën në vitet 90-ta. Pra në Bruksel flas për politikanët serioz që e dinë se me cilat procedura është ardhur deri tek pavarësia e sotme e Kosovës, që nuk mund të ndahet territori i Kosovës, por as të bashkohet Kosova me një territor tjetër, se mundësia e ndarjes së Kosovës do të hapte një kuti të re të Pandorës dhe do të ishte rrezik për të rajonin. Sepse në territorin e Jugosllavisë, të gjitha shtetet që ekzistojnë sot, ekzistojnë në kufit që kanë pasur si njësi federale të shtetit që nuk ekziston më. Dhe ky parim është ruajtur përkundër luftave. Prandaj nuk duan që të shkelet dikuaj parim, sepse serbët kanë interesin edhe më të madh të shkëputjes Republika Srpskas nga Bosnia e Hercegovina dhe kjo mund të shkaktojë atëherë rihapje të çështjes së Bosnjës, ku janë edhe kroatët, pastaj Maqedonia me komunitetin shqiptar. Prandaj mendohet se duhet të ketë një pajtim, flasin për pajtim mes shqiptarëve dhe serbëve, edhe ky term është i rrezikshëm, sepse Beogradi shpesh përdor termin pajtim historik mes shqiptarëve dhe serbëve dhe përdor shqiptarët e serbët në vend që të përdor Kosovën. Kjo është për të injoruar subjektivitetin e Kosovës. Prandaj edhe duhet me kujdes parë edhe rolin e Tiranës këtu, sepse keni parë se Vullin thotë ne duhet të mirëmi vesh me Tiranën. Ata thonë ne bisedojmë me përfaqësues të shqiptarëve të Kosovës, me përfaqësues të institucioneve kalimtare, me përfaqësues të Prishtinës, por asnjëherë nuk thonë dialogu Kosovë-Serbi. Dhe këtu kemi situatën në të cilën Gjermania insiston
që të mos ketë ndarje të Kosovës dhe Gjermania sot e ka rolin kryesor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një qëndrim të njëjtë, të shohim se si do të formohet qeveria gjermane, mirë po mund të presim kontinuitet, sepse ato janë shtete serioze, nuk varet nga ministri politika jashtme e Gjermanisë. Domethënë është një politikë që ka kontinuitet dhe është investuar kushdo që të jetë, do të ketë kontinuitet sepse është investuar shumë në rajonin e Ballkanit, që t'i lejohet tash disa politikanëve që për interesa politike momentale të hapin një temë e cila është mbyllur. Përmendet ndarjen ishte konferenca e Munihut, që është konferenca më e madhe e sigurisë në botë, është sikur Davosi që është për ekonomi, Munihu është për siguri. Shefi i asaj konference është Wolfgang Ischinger. Qeta në kohë ditore një intervistë me të, ai ka qenë përfaqësues si Bashkimit Evropian, si ambasador gjerman në negociatat e Trojkës. Trojka kishte nisur negociatat pas propozimit të Ahtisarit për të parë nëse mund të arrihet një zgjidhje me të cilën të pajtohen palët dhe ishte edhe për ta përfituar Rusinë, sepse aty ishte përfaqësuesi amerikan, përfaqësuesi rus dhe përfaqësuesi BE-s. Në atë intervistë gjeta ku Ischinger thotë, ne kemi biseduar edhe për ndarjen e Kosovës. Si? Sepse është thënë që nuk është e mundur. Kush e ka propozuar? Dhe ai tha, unë kam propozuar në emër të BE-s. Pse? Sepse kemi dashur vërtet të dëshmojmë se nuk kemi lënë pa lëkundur asnjë gur për të gjetur zgjidhje. Unë e kam propozuar, shqiptarët kanë thënë jo, serbët kanë thënë jo, kështu që askush nuk mund të thotë nuk e kemi provuar këtë. Po, zoti Ischinger kishte propozuar edhe modelin e dy Gjermanive. Në atë kohë ajo ka qenë... Që në fakt tash do të riaktualizohet sërish, apo jo tek puna e Norvegjës? Po, mendimi im është se në atë kohë ka qenë, Gjermanët kanë qenë një popull të ndarë nga ideologjia, sikur janë Kina dhe Tajvani. Edhe tajvanezët janë kinezë, mirë po ata janë një shtet demokratik me tregti të lirë, ndërsa pjesa tjetër është komuniste. Gjermania ishte shtet demokratik, me forca okupuese nga Britania, Gjermania e tjera, mirë po ishte shtet perëndimor demokratik i tregut të lirë, ndërsa pjesa lindore ishte komuniste, pra i ndante ideologjia. Këtu kemi të bëjmë paka shumë me dy popuj, edhe pse Kosova shtet edhe i serbëve të Kosovës, por së paku nuk kanë ndallime sa i përket demokracisë, zhvillimit demokratik, orientimit të integrimit në BE. Dhe në anën tjetër, në atë kohë, ajo ishin raport, ishte një zgjidhje në periudhën e kohës së luftës së ftohtë. Sot nuk jemi në atë periudhë. Dhe nëse vërtet duan që të gjejnë një zgjidhje që të mos ketë konflikt të ngrirë në Kosovë, atëherë asaj model, ai mund të jetë kalimtar, mirë po në fund, për të integruar në Bashkimin Evropian, duhet të dy shtetet të njohin njëra tjetrën. Spaku për tash mënyra vetme që Serbia ta pranojë anëtarësimin e Kosovës në OKB, ta pranojë ekzistencën e saj. Pra po kthehem tek friga ime në bazë të përvojës me Serbinë, që mund të mjaftojnë në një moment, mirë po nuk e dim kur do të vijë në Këshillin e Sigurimit, si do të veprojë Rusia, a do të thotë se populli serb, Serbia ka pranuar për shkak që ka qenë shantazhuar nga BE-a, është shumë e paparashikueshme. Dëgjuam zotin Rohan në intervistën Gjem Çetipate, ku ai thotë se kanë pasur pritje që Rusia vërtet të pajtohet në fund, se Rusia ka qenë pjesë e procesit tërë kohën. Unë mbaj mend me kolegun Bes Cufaj në Bonn, në vitin 1997 në konferencat e grupit të kontaktit. Prej atëherë, gjithmonë Rusia ka qenë e pranishme. Udhëzimet për negociatat për statusin e Kosovës, që para disa ditësh i përmendi edhe ish presidenti Fatmir Sejdiu, janë miratuar në Londër. Aty kanë qenë ministrat e jashtëm të vendeve të grupit të kontaktit, përfshirë dhe ministrin rus Lavrov, përfaqësues të BE-s dhe NATO-s, dhe në ato udhëzime ka qenë një pikë ku thuhej se statusi i Kosovës duhet të jetë i pranueshëm për popullin e Kosovës. Me fjalë tjera, nuk është përmendur fjala pavarësi, por të gjithë e kanë ditur se çfarë thotë, se gjithë e dinin se çfarë don populli i Kosovës. Pra, duhet të jemi të kujdesshëm sa i përket pritjeve, gjithsesi Kosova duhet të insistojë që të mos jemi ne të vetmit që zbatojmë pakun e Ahtisarit dhe gjithmonë të kërkohet, ke pranuar një kompromis, tash kërkohet edhe një kompromis tjetër, gjithmonë të kërkohet zgjidhje për të plotësuar kërkesat e atyre që nuk kanë pranuar. Mirë, në fund, Augustin duhet pyes për pak retrospektiv për 10 vjetë, akoma në festë Kosova dhe sot për 10 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, si të kujtohet ajo nga raportimi, pra si ishin ato javët nga perspektiva e Brukselit para se të shpallej pavarësia?
Më kujtohet se si gjithmonë shtyhej shpallja e pavarësisë, që nga viti 2007, Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes presidentit Bush, me atë fjalimin e tij të thjesht time has come to say enough is enough, Kosovo is independent, pra koha ka ardhur të themi mjaft është mjaft, Kosova është e pavarur, dhe atëherë çdo shtyrje e shpalljes së pavarësisë kuptohej si humbje e kredibilitetit të politikës së jashtme amerikane, dhe amerikanët insistonin që të shpallej sa më shpejt. Bashkimi Evropian nuk ishte i gatshëm, së pari donin të presim Serbinë sepse janë zgjedhjet në Serbi, të mos e dëmtojmë presidentin Tadić atëherë. Pastaj të presim Bashkimin Evropian që të kenë një qëndrim unik, pastaj të presim që BE-ja të bëj planin për praninë e EULEX-it në Kosovë pas shpalljes së pavarësisë, dhe gjithmonë hezitoi. Gjeta madje një titull ku pas takimit të ministrave të jashtëm të BE-s thuhej që shtyrja e statusit të Kosovës stabilizon rajonin. Pra kemi pasur gjithmonë hezitime të BE-s. Në janar të vitit 2008 ishte e qartë që gjatë presidencës slovene, që ishte një lloj koincidence, shteti i parë, pra Slovenia bashkë me Kroacinë u shkëputën nga ish Jugoslavia, dhe nën presidencën e tyre të Bashkimit Evropian do të pavarësohet Kosova si shteti i fundit që krijohet në territorin e ish Jugosllavisë. Por nuk dihej data. Megjithatë, ekzistonin disa data që qarkullonin atëherë në çarçe diplomatike. Unë kam thënë se pavarësia e Kosovës nuk është unilaterale e shpallur, është e koordinuar krejtësisht me Bashkinë Ndërkombëtare. Shpallja e pavarësisë së Kosovës ka qenë një shfaqje, skenarin e të cilës e kanë shkruar të tjerët, ndërsa politikanët e Kosovës kanë qenë aktorët kryesorë në atë shfaqje. E kanë zbatuar. E kanë zbatuar, do të thotë, e kanë shpallur, kanë luajtur rolet kryesore, ndërsa teksti i kushtetutës, pamja e flamurit, hymni dhe ceremonia shumë kanë qenë të diktuara nga miq të ndërkombëtar, dhe vërtet kanë qenë miq. Dhe unë kam gjetur që me 25 janar kisha shkruar në kohën ditore që 17 shkurti do të jetë dita e shpalljes së pavarësisë ose 9 marsi. 9 marsi kishte mbetur si datë rezervë, për arsye se me 8 mars zhvilloheshin zgjedhjet në Spanjë. Dhe kishte pritje që ndoshta nëse presim zgjedhjet në Spanjë, atëherë Spanja mund të bashkohet qëndrimit të përbashkët për të njohur Kosovën. Por pasi Spanja kishte thënë se nuk mund ta bëjë një gjë të tillë, atëherë amerikanët dhe britanikët kishin insistuar që të shkohet me datën 17 shkurt. Unë në atë kohë kam qenë në Bruksel. Shumë njerëz më kanë pyetur pse nuk je në Kosovë, është dita më e rëndësishme në jetën tuaj. Thash për arsye se për mua kulminacioni emocional me Kosovën ka qenë me 12 qershor 99 kur kam hyrë me trupat e NATO-s, ajo ka qenë dita e çlirimit. Por shpallja e pavarësisë, kam thënë, është vetëm një hap formal, realizimi i kësaj ëndre. Por megjithatë, emocionalisht në mëngjes datën e 17 kur ka parë aq shumë vetura në qendër të Brukselit, pas bardhur dita me flamuj kombëtar, me këngë valle, atëherë më kanë kapluar emocionet, por nuk më ka ardhur keq pse nuk jam këtu, sepse edhe Brukseli është dukur si Prishtina. Do të thotë ka pasur fest kudo që kanë jetuar shqiptarët, dhe gjithmonë thoja që duhet dikush të jetë në Bruksel, sepse në shaka me kolegët thonin duhet ta mbaj dikush edhe frontin e Brukselit. Dhe atëherë ka qenë ajo natyrisht edhe çfarë të raportohet, edhe atë ditë ditë në vazhdim me reagimin. Pritej qëllimi. Një prej arsyeve pse është shpallur ditën e diel ka qenë se duhet të ketë, duhet të jetë një diel para takimit të rregullt të ministrave të jashtëm të BE-s. Dhe takimi i rregullt ishte me 18 shkurt. Prandaj është shpallur të dielën që të evitohet mundësia e takimit të Këshillit të Sigurimit në New York, por të takohen më parë ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian. Slovenët ishin të gatshëm që nëse Kosova, sepse ekzistonte edhe frika që Kosova në mënyrë befasuese të shpallë pavarësinë, duke e befasuar edhe Brukselin, se frigoheshin nga ndikimi amerikan. Por në Bruksel mendoj se thirrja e një takimi të jashtëzakonshëm do ta krijonte një dramë dhe tensione. Prandaj insistoi që ose 17 shkurti, pasi që me 18 është takimi i rregullt i Këshillit të Ministrave, ose 9 marsi, sepse me 10 mars është takimi tjetër i ministrave. Dhe kjo ishte një prej arsyeve se si erdhëm deri tek data. Natyrisht unë isha në kontakt me personat të cilët më thonin nuk ka datë të prerë, mirë po ne duhet të jemi në Bruksel atë ditë dhe ne do të jemi në Bruksel me 17. Më thonë ka pasur disa informata, nuk ka qenë një, të cilat më kanë mundësuar që atëherë të shkruaja që do të jetë me 17 shkurt. Por ajo që pasoi të hënën nuk ishte ajo që ishte pritur, sepse
kishte një marrëveshje që asnjë lider, asnjë ministër nga BE-ja të mos jep deklarata publike rreth shpalljes së pavarësisë derisa të miratohet qëndrimi i përbashkët. Por, ministri i jashtëm i Spanjës, Moratinos, erdhi shumë më herët në takim dhe gazetarëve para takimit u tha se me këtë shpallje në mënyrë drastike u shkel e drejta ndërkombëtare dhe filloi pastaj ta krahasoi me ndërhyrjen amerikane në Irak dhe prishi atmosferën dhe doli ajo deklarate e përbashkët që nuk ishte e qartë dhe u pa se ka ndasi nga ana e BE-s sa i përket statusit të Kosovës, ndasi të cilat vazhdojnë edhe sot. Fatkeqësisht kjo. Faleminderit shumë Augustin që ke qenë në studio këtë herë për këtë intervistë. Faleminderit edhe ju po ashtu. Faleminderit.